Belen Rodriguez konfirmon rastin e ish-bashkëshortit me miken Alessia Markuzi. Një ditë do na tregosh nëse lidhja e ish-bashkëshortit tënd me Markuzin ishte vërtet? Shkroi një fanse nën videon e fundit të publikuar nga Belen Rodriguez, ku shfaqet duke pedaluar në biçikletën e një fëmije, kur e di se qesh mirë kur shqesh i fundit. Menjëherë pas komentit të fanses, Belen Rodriguez u përgjigj që konfirmoi, duke u kthyer menjëherë në temën e diskutimit për njerëzit që prej kohësh që presin një përgjigje për thashë themet e flirtit me Stefano De Martinos dhe Alessia Markuzi. Në vitin 2020, faqa internetit Dogospia nisi aludimet për një flirt me Alessia Markuzi dhe Stefano De Martino, duke shkruar: "Ka një fije të përbashkët që lidh fundin e marrëdhënies De Martino Belen dhe krizën Markuzi Calabresi. Marrëdhënia klandestine e zbuluar nga Belen mes Martinos dhe Alessia Markuzit. Fjalë që u mohuan menjëherë nga ish-bashorti i Belen Rodriguez. Dikush shkroi se kam ose kam pasur një lidhje me Alessia Markuzin. Ishte duke folur në telefon me Alessian dhe Paulon, të cilët janë dy miqtë e mi dhe qeshen shumë, pavarësisht nga bezdisja e një lajmi të tillë. Fatkeqësisht jam i vetëdijshëm për pozicionin mediatik që kam në këtë moment. Duke qenë personazh publik, pranoj lajme të rreme, kritika e çdo gjë që ndodh. E di që lajmet do të jenë pafund këtë muaj dhe jetoj qetë. Kur prekim familjen dhe fëmijët, ju lutemi le ta shmangim. Ju premtoj se nëse fejohem, nëse bie në dashuri, do t'ju njoftoj." Më pas ishte edhe vet Belen që komentoi lajmin. Vetëm dy fjalë për të komentuar atë që po lexoni këtë ditë: "Me Alessian kam një marrëdhënie të bukur, respekti reciproke. Asgjë e tillë nuk ka ndodhur kurrë. Asnjë mesazh, asnjë iPad, por viti 2024 duket se po nxjerr të tjera gjëra."